Uroš Matevski, reka skamo katunde misan. Reka ishte gjashtë më dhjetë katunde, si e thomi katunde italis original shqip. Gjashtë më dhjetë. Sad me reka ka akal një katunde verben, aty disa i sanë janë shqip, janë më punë, ka elektranë verben, hidrocentrali Mavrova, si thonë, aty e të punojnë ata aty. Ma jetë reja punën e ta, kështë një konkretë reja se reka pustë. Unë e një reken mirë, se unë jam 5 vjetë jam të rënjë. Ju kthehen rënjeve shqiptare, ta kujtojnë atë se janë, apo asimilimi? Asimilimi ka botë, ka bitisun punë në vetë, si ka bitisun. Mirë, më na, asë njerë nuk thomi se gjuhën e kemi na, nuk e kemi shqip, pa kemi makedonqe, pa kemi kse na. Unë e di se, unë kush më pyjtër mu, kush dhe më pyjtë, se thomë, materin jezik me albanski. Nënë e me folë të shqip, fëmija e me isto folin shqip, unë komere dy gjemë martuot, nusë t'i kom isto kare, ka të dy e folin shqip. Re të shë fëmija si në lejë të shku, për e të folin shqip. Se në shpi ma shumë shqip, folim se ma këtë arqip. Albanski od jazik, se do smrta na moja ta baba i mojo tatko, beshe jazik na nivna domashna komunikacija. Gjuha Shqipe është gjuhë me të cilën flisnin gjyshja dhe baba im për derisa ishin gjallë. Këtë unë asnjëherë nuk mund të haroj, sepse kjo nuk ka mundësi të harohet. Ashtu si baba im, edhe unë, asnjëherë nuk i fshihnim rrënjë tona të qenjuri shqiptar ortodoks, për dalim nga një numër i madh i Maqedonasve të cilët jetojnë në këto hapsira rrënjët e të cilëve i përkasin kompsis shqiptare. Albanski, pravoslavni koreni, poteklo i pripadnos... Ka prethodnite generacije albanci i makedonci znajele da bidat mnogo složni... Generatet më djetra, shqiptarët dhe maqedonësit kanë ditur të jenë ma afer dhe njëherit kanë vepruar bashkarisht. Si që ishte lufta për liri, duke formuar levizje dhe institucionet të përbashkëta, që nga levizje shqiptare për shlirimin e shtetit shqiptar, bashkarisht me Komitetin e Vëmëro dhe Pëmënes, kështu duke blokuar tërsisht administratën turke. Gjeneratet më treja duhet të njohtohen në këto burime me këtë realitet dhe në këto mënyrë do të kenë një pasqyrim më real për të kaluarën.